Ajo që ka është kthyer sot në një komedi, është pikërisht qasja e kryeministrit shqiptar për ta quajtur këtë punë kaq të madhe të bërë nga këta njerëz të RSI-s në këto 4 vite. Papësia e mitë e mi kudo e ka emrin papësi. Mos më njoha kudo e ka emrin mos më njoha. Partia Socialiste pati vetëm 64 mandate në vitin 2013. Dhe sigurisht mund të ishte në opozitë. Dhe i vetëmi gabim që ne bëm, i dham mundësi Parti Socialiste dhe kryeministit Rama të drejtoj qeverinë shqiptare për 4 vite. Bëm dhe dytë një, në 2015, i vetëmi gabim që zgjodhëm Vagjush Dakun kryetar bashkie. Po cili do tjetë faj unë pas 4 vitesh? Sepse e zgjodhëm, nuk po edhim ne betonin. Dhe atëherë, kur kemi kërkuar në përmjet përfaqësuesve tanë këshit bashkiak, i dalim kundra vendimeve absurde të kryetarit bashkis, ka patur një alat tjetër, atë që ka dhe sot, Lulzim Bashën, përfaqësuesit e Partisë Demokratike në Këshillin Bashkiak, të cilët kanë votuar Partisë Socialiste për ato vendime shpesh, cilat e kanë dëmtuar Durrësin në mënyrë të parekuperueshme.